Predsjednik vlade Narodne republike Albanije, general pukovnik Enver Hoxha, stiže u prijateljski posjet Jugoslaviji. Mëngjizet e 3 qershor të vitit 1946, i mbërritur në Beograd për një vizitë zyrtare, Enver Hoxha takoi me emocione Josip Titon. Ishte vizita e parë e tij jashtë vendit, i veshur me kostumin e drejtuesit të shtetit dhe komunistëve shqiptar, një vizitë që po e njihte dhe promovonte ndërkombëtarisht. Mbetur në planin e dukshëm, propaganda dhe informimi në të dy anët e kufirit ecnin me të njëjtin hap duke trumpetuar miqësinë dhe vllazërimin e popujve. Enver Hoxha pritej me interes nga lider partijak e shtetëror, që flisnin me respekt për luftën e popullit shqiptar kundër fashizmit dhe duar trokitej nga punëtorët gjatë vizitave në fabrikat më të njohura të Jugoslavisë. Planin e padukshëm, duke pasur edhe bekimin e Stalinit, Josip Tito kishte vite që planifikonte gllabërimin e Shqipërisë. Ishte një strategji që nuk ndryshonte shumë nga platformat e Jugoslavisë vjetër, që dikur ndërronte dalje në ujrat e ngrohta të Adriatikut përmes ndërhyrjes ushtarake, dhunës, shpërnguljeve masive dhe masakrave ndaj popullsisë autoktone shqiptare. Për ballë kësaj, strategjia e re e epokës së Titos ishte krejt e ndryshme. Ajo nuk kishte asnjë lidhje me veprimet ushtarake dhe dhunën, dhe ishte duke u realizuar në terren në mënyrë krejtësisht paqësore, madje me dëshirën dhe aprovimin e vetë shqiptarëve. Si të ishin të verbër dhe të shurdhët, ata vetë po firmosnin një pas një marrëveshjet e skllavërimit dhe këtë po e bënin pa shfaqur as më të voglin reagim. Çfarë ishte duke ndodhur? Përse shqiptarët, të cilët dikur përballë kërcënimit ndaj trojeve dhe familjeve të tyre kishin rrëmbyer pushkët, sidomos kundër slavëve, këtë radhë po bënin të bindurin dhe turtin? Për ironi të fatit, shpjegimi i vetëm për atë që po ndodhte ishte komunizmi. Këtë radhë Jugoslavët nuk i kishin njohur me të holla dhe asu kishin premtuar ofiqe shqiptarve me qëllim që ata të ndiqnin rregullat e tyre të lojës. Këtë radhë ata u kishin hedhur në prerë të përtypnin dhe kapërdinin një ideologji. Avantazhi kishte qenë krejt rastësor. Lideri absolut i komunistëve Jugoslav, Josip Tito, e kishte përqafuar shumë herët se shqiptarët këtë tendencë të re politike të njerëzimit. Mateja i kishte dërguar emisarët e tij të organizonin dhe orientonin lëvizjen komuniste shqiptare, e cila në këtë kohë gjende në një stad krejt embrional. Për pasoj, që në embrion ndodhi edhe ndryshimi. Emisarët e Titos në kohë rekordja dolën ban jo vetëm të themelonin partinë komuniste të shqiptarëve, por edhe të vendosnin në krye të saj njerëzit më servil dhe më të bindur ndaj rolit udhëheqës të Partisë Komuniste Jugoslave, të drejtuar nga marshalli Josip Tito. Kemi një lloj asimetrie midis numrit të përfaqësuesve jugoslavë, që është shumë i vogël, dhe potencës së tyre politike, peshës së tyre politike në Shqipëri. Dhe këtë peshë, këtë ja jepte qoftë veshja me qyrkun e Kominternit, e të dërguarve, se nga Kominterni ishte lejuar Partisë Komuniste Jugoslave ta drejtonte televizion, qoftë për arsye të forcës që kishte Partia Komuniste Jugoslave vetë, qofte për arsye të dobësisë që kishte klasa e re politike, grupet e reja politike, le të themi klasa shumë më i thënë, por individët, ai grup politik që drejtonte grupet komuniste dhe pastaj Partinë Komuniste në Shqipëri. Dhe do thuhet që jugoslavët e luajnë shumë mirë lojën në interes të vet, që ky momenti i formimit të Partisë Komuniste, që ky momenti i përzgjedhjes së strukturave antarëve të komitetit të qendror të kësaj partie, kur ata organizuan një konkurrim pa emra, gjoja
për të eliminuar tarafet, për të eliminuar grupazhin e vjetër, sepse ju e dini që në disa grupe komuniste, dhe partia nuk duhet trashgon të frymën e grupeve. Këtu ata sigurisht patë mundësi të selektojnë individ dhe persona që ata i gjykuan që do të shërbenin më mirë interesave dhe politikës tyre në Shqipëri. Miladini ka kaluar skanerin e tij, përdorim këtë fjalën e sotshme, të gjithë komunistët shqiptar të asaj kohe, derisa të krijonte skemën e vet dhe e krijoi. Kështu që pa mbështetjen, dashamirësinë e emisarëve jugoslav, askush për mendimin tim nuk mund dilte në krye të asaj që u quajt Partia Komuniste e Shqipërisë. Dhe këtu pastaj fillon e gjithë historia e më vonsh, por jo vetëm Enveri, në këto rjeta kanë rënë dhe të tjerët. Këto marrëdhënie kanë një zanafil, kanë një fillim që në këtë themelimin e Partisë Komuniste. Ato u institucionalizuan jo si marrëdhënie midis popujve, po si marrëdhënie midis partive. Dhe, si të tilla, ato nuk u ulhoqën, nuk ndikuan nga interesat e popullit dhe të popullit shqiptar, po nga interesa partijake, ideologjike. Në këtë kuadër, unë themi se çdo marrëdhënie e nxitur, e kushtëzuar nga ideologjia, asnjëherë nuk i shërben interesave kombëtare. Pse nuk e shkrehe njëherë? Unë nuk pres urdhra prej teje. Kur të vinë koha, edhe ne do të zbrazim. Dëmi i parë i madh i shkaktuar nga tutela e emisarëve të Titos është konsideruar minimi i çdo lloj forme të bashkëpunimit mes komunistëve dhe partive të tjera politike shqiptare për të organizuar qendrës dhe luftë të përbashkët kundër forcave fashiste që kishin okupuar vendin. Qëllimi i njerëzve të Titos edhe në këtë rast ishte krejt djallëzor, me qitje të largët dhe totalisht sabotues për çështjen kombëtare shqiptare. Hapi tjetër i ndikimit i Jugoslavëve ishte Franca e Mukjes. Komunistët shqiptarë dhe nacionalistët, në nxitjen e pjesës nacionaliste që kishte fronti, shkuan në konferencën e Mukjes me qëllimin që të bashkoheshin me pjesën tjetër të nacionalizmit, ballin kombëtar, dhe u arrit një marrëveshje ku palët i bën ndryshime reciproke njëra tjetrës, e cila në të vërtetë ishte një marrëveshje historike, sepse kishte disa avantazhe të mëdha. E para, e fuqizonte faktorin shqiptar gjatë luftës së dytë botërore, jo vetëm si një forcë rezistence kundër pushtuesit, por si një forcë politiko-ushtarake potenciale për të mbrojtur interesat e kombit shqiptar edhe përtej luftës me pushtuesit. Pra, diçka më tepër, shumë më tepër se kaq. E dyta, hapesh rruga për vendosjen e një regjimi demokratik në fund luftës, i cili do të realizohesh përmes zgjedhjeve të lira të drejtpërdrejta dhe gjithë të konkuruese, pra konkuronin të gjitha palët. Në anë tjetër, ishte një avantazh sepse potenconte faktorin shqiptar për zgjidhjen e çështjes kombëtare shqiptare, e cila do të kishte ndodhur në atë kohë përpara shumë panjohurave, gjatë luftës dhe në fund luftës. Kështu që marrëveshja e Mukjes, e cila ishte e gjitha në favor shqiptarëve, kishte një kundërshtar të madh, që ishin jugoslavët. Jugoslavët pikërisht për këtë punë ishin që të mos lejohesh që të kishte një blok të fuqishëm politik në Shqipëri, gjithkombëtar, pluralist, i cili mund të orientohesh drejt Kosovës për të kërkuar bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Dhe prandaj ata ishin armiqtë më të betuar të marrëveshjes së Mukjes. Ata u tmerrun nga marrëveshja e Mukjes, jo vetëm Miladinin me shok, por Partia Komuniste Jugoslave në Beograd. Hedhja poshtë e vendimeve të marrëveshjes së Mukjes me kërkesën e emisarëve jugoslav ishte vetëm fillimi. Të njëjtët nisën të diktojnë të gjitha vendimet e komunistëve shqiptar gjatë luftës, sidomos ato të fatit të mëtejshëm të marrëdhënieve me shqiptarët e përfshirë në grupime të tjera politike ose jo. Po kështu, jugoslavët iniciuan edhe ngritjen e këshillave të njanshëm nacional shqiptar
duke provokuar përplasjet armatosur me tipare të luftës civile mes komunistëve dhe forcave e grupimeve të tjera shqiptare. Pas denoncimit marrëveshjes së Mukjes, Jugoslavët qenë në sulm tani për ta çuar deri në fund veprën. Ajo marrëveshja i shqetësoi shumë ata. U dha një provë që mund të dilte situata jashtë kontrollit. Dhe pikërisht në këtë kohë kemi sugjerimet e tyre që duhet hedhur hapi tjetër dhe bëhet organizohet konferenca e Labinotit në Elbasan, për të kaluar i gjithë pushteti këshilla në sasi mbar. Ky ishte hapi dytë që shkonte drejt luftës civile. Pse? Sepse njëra palë tashmë kishte shpallur hapur që kishte vendosur pushtetin e vet, do vendoste pushtetin e vet dhe nuk lejonte asnjë pushtet tjetër. Qof ky lokal apo kush çfarë në Shqipëri. Do thotë që kishte vendosur pushtetin e vet në mënyrë të njëanshme, se pushteti vendoset me zgjedhje. Kështu që kjo ishte një premisë e dytë. Me të vërtetë nuk ishte akoma vajtja tek lufta, tek konfrontimi, por ama ishim afruar shumë Greminës, zonës rrezikut. Dhe sigurisht ndikimi presionit tjetër ka qenë mbi Enver Hoxhën për të filluar, për të mos e lënë situatën të ftohet, po ta çonin drejt për drejt sa më shpejt drejt luftës. Dhe është nxitja që kanë bërë aty dhe ai vetë ka dhënë urdhën me datën 1 tetor të 43-shit për të sulmuar me armë ballin kombëtar. Por në përfundim të luftës do të kishte edhe një akt të fundit të luajtur në qytetin e Beratit. Ishte një krize e fortë mes shqiptarëve që drejtonin Partinë Komuniste, të cilët u ndërsyen ndaj njëri tjetrit duke lëshuar akuza nga më të frikshmet dhe më të pabesueshmet. Shpjegimi këtyre ngjarjeve ka qenë për një kohë të gjatë i vështirë dhe i komplikuar. Historiografia komuniste pothuaj nuk e trajtonte këtë rast, por të dhënat më të reja vërtetojnë se gjithçka ndodhi ishte një vepër e mirë organizuar e emisarëve jugoslavë. Komunistët po vinin të vetëm në pushtet, dominonin gjithë skenën politike dhe ushtarake. Në Shqipëri, tashmë ishte një shqetësim tjetër. Tu është kjo udhëheqje të mos lihesh të kishte unitet të brendshëm. Se duke pas një unitet brendshëm, kjo mund të kthehesh vetë në një kundërshtare të objektivave të politikës së Partisë Komuniste Jugoslave. Për Kosovën, por edhe për objektivin më madhor që ishte kontrollin e Shqipërisë. Atëre, synimi cili ishte, t'i fuste palët në konflikt dhe plenjumi Beratit, për çarja është nxitur nga Jugoslavët. Çlirimi i Shqipërisë e gjeti flamurin Jugoslav në vendin më të nderuar dhe emisarët e Titos në tribunën qendrore, shumë pranë Enver Hoxhës. Për habi, edhe pas çlirimit, influenca e Titos dhe e Partisë Komuniste të Jugoslavisë mbi Enver Hoxhën dhe komunistët shqiptar vijon të mbetet e njëjta. Edhe pse në këtë kohë në lojë ishin afirmuar aktorë të tjerë edhe më të fuqishëm. Por Josif Stalini, fituesi kryesor i luftës, njeriu që bashkë me Winston Churchillin do të vizatonin hartën e re të kufijve të botës, për habi nuk ndërhyri. Stalini sigurisht që e çmonte shumë Titon fillimisht, edhe Partinë Komuniste Jugoslave, që parti e vjetër me eksperiencë më e fortë në Ballkan, nuk mund të krahasohej Partinë Greke, me atë shqiptare jo ajo, ishte edhe më e fortë se ajo bullgare. Kështu që e konsideronte pikë strategjike shumë të rëndësishme dhe mendoi që një vend të vogël, një parti komuniste të vogël si e Shqipërisë, e cila ishte këtë pa eksperiencë, ky do të ishte partneri kryesor i Stalinit për ta vënë në kontroll të. Protektori kryesor i kësaj partie e kishte më afër, ishte partia më e fuqishme që e kishte afër dhe kishte lidhje me Partinë Komuniste Shqiptare. Dhe një problem tjetër, sepse edhe Stalini nuk është se shkonte në kundërshtim të plot me interesat e vjetra panslaviste ruse për dalë në Ballkan, dhe Stalini shikonte Jugoslavinë si një agent apo aleat të mirë që i ofronte asaj dalje në Ballkan. Pas çlirimit të Shqipërisë, edhe kjo një pjesë e historisë e mbetur për një kohë të gjatë në hije, vuajtjet më të mëdha do të përfshinin popullin e Kosovës.
ta kozuar pjesërisht edhe si mbështetës të pushtuesve gjerman që realizuan bashkimin e pjesët Kosovës dhe Makedonisë me Shqiprinë, ata u vënë në shënjestër të genocidit të Jugoslavisë së re të Titos. Por ku pola komuniste e Tiranës, e kontroluar nga Titua, nuk mund të reagonte. Për më keq, faktet dhe dokumentet vërtetojnë edhe implikimin e saj në këto krime të orientuara te spastrimi etnik dhe genocidi. Kurbani kësaj misie ishte shtypja e egër e nacionalizmi shqiptar në Kosovë. Dhe kuptohet që qeveria shqiptare nuk reagoi fare. Nuk. Përkundërzi, repartet partizane shqiptare që ishin aty, se tush e shitën atë grup të rezistencës së shqiptarëve. Masakrat i vajtë është një nga shembujt e tjerë të bashkëpunimit. Mobilizimi i atyre shqiptarëve ishte bërë në zonën e Kosovës, Maqedonisë, trojë shqiptare të atjeshme. Ata nuk është se ishin do të robër lufte, ata ishin të ri shqiptarë që u kishin thënë se të shkonin në luftë kundër pushtuesit. Dhe pastaj u trajtuan si robër lufte, kaluan territorin shqiptar, udhëheqja komuniste shqiptare ishte krejtësisht e informuar, ka shumë dokumenta që e provojnë të. Ajo nuk ndërhyri as pak. Vetëm masakra e Tivarit, po e gjithë masakra që është bërë në Kosovë, se janë vrarë rreth 25.000 vetë në Kosovë. E gjitha ajo ka qenë në shërbim të zbatimit të projekteve të Partisë Komuniste të Jugoslavisë. Kosovarët vun para dilemës, ne dorëzohemi para vëllezërve tanë shqiptarë dhe u masakruan. Këtë ka plot shkrime, studime në Kosovë, dëshmitarë që vërtetojnë këte. Kjo ka qenë një lloj euforie, si më thënë një psikoz e çuditshme në atë kohë. Jemi vëllezër ideologji për ideologji dhe vëllezër për ideologji harruan vëllezërin për gjak. Kjo ka qenë tragedia. Por nuk është vetëm masakrat i varit. Apo shtypja e këtë ngritjes së Shaban Bolluzës, por është për shemb ka dhe akte tjera. Një raport në cilën fajsohesh Ministria e Brendshme dhe Sigurimi i asaj kohe, se në prill të vitit 1945, kur ishte Ministri i Brendshëm Haxhi Leshi, kishte mbledhur në Shqipërinë e Mesme rreth 1000 kosovar që nikun nga Kosova dhe nga Maqedonia, pra shqiptarë që ishin larguar prej nej, të ndjekur nga Ozna, dhe që ishin strehuar ke njerëz në Shqipëri për të shpëtuar ndjekjeve të policisë jugoslave dhe kushtetit jugoslave. Dhe këto u mblodhën nga qeveria komuniste rreth 1000 veta dhe ju dorëzuan në grupe të ndryshme organeve të jugoslave, policisë jugoslave në Tiranë, të fshehtë jugoslave në Tiranë, e cila i mori dhe i ka azjesuar, thuat aty në dokument, të gjithë gjatë rrugës. Pra nuk kanë arritur asnjëri prej tyre në Kosovë. Dhe askush nuk e di varrin e këtyre njerëzve. Pas përfundimit të luftës, Josif Titua ishte i pari që njohu zyrtarisht qeverinë komuniste të Tiranës. Planet e tij me Shqipërinë dhe shqiptarët tashmë duhet të nisnin startin dhe të materializoheshin edhe në terren. Por le të ecim duke e sjellë me prova atë që ishte duke ndodhur. Ky dokument sekret i arkivave sovjetike i datës 22 prill 1946 ka një përmbajtje krejtësisht të frikshme. Dokumenti që publikohet për herë të parë përmban transkriptin e bisedës së Titos me ambasadorin sovjetik në Beograd Anatoli Lavrentiev, zhvilluar vetëm 2 muaj përpara se Enver Hoxha të vizitonte Beogradin zyrtar. Në pikën 2 të dokumentit shkruhet: biseduam për kërkesat e Greqisë. Titua nënvizoi me këmbgulje se vlora në asnjë rast nuk duhet t'i jepet Greqisë. Rëndësia e vlorës është veçanërisht e madhe, përderisa është një pikë mjaft strategjike dhe përderisa përmes vlorës, duke e lidhur atë me rrjetin hekurudhor të Jugosllavisë, mundet që në vazhdim të eksportosh dhe importosh të gjitha mallrat. Vlera e vlorës merr për masa edhe më të rëndësishme nëse Triestia nuk do të përfshihet në territorin jugoslav. Tito si rëshqitën notat të llojit që në fund të fundit Shqipëria duhet të përfshihej në përbërje të Federatës Jugoslave.
Historia ka përmendur dy versionet të bashkimit të Shqipërisë me Jugosllavinë, atë në kuadrin e një republike të shtatësaj, por edhe përfshirjen në një të ashtu quajtur Konfederat Balkanike. Kjo e dyta ishte një projekt ekskluziv i Titos, sipas të cilit, veç Jugosllavisë dhe Shqipërisë, aty do të ndërfutej edhe Bullgaria. Për ironi të fatit, udhëheqja komuniste shqiptare jo vetëm që e kishte pranuar edhe këtë projekt tjetër të Titos, por kishte shprehur dëshirën dhe nxitimin që Shqipëria të bëhej pjesë përpara Bullgarisë. Situatën tragjikomike e vërteton proces verbal i mbledhjes së byros politike i datës 25 prill 1948, kur Kristo Themelko përsërit përgjigjen që u kanë dhënë jugoslavëve. Përsa i përket çështjes që të bëhet më parë me Bullgarinë, ne mendojmë se jemi më përpara në marrëdhëniet dhe nuk do të na pëlqente që të bëhej më parë me Bullgarinë. Teksa Tito projektonte gëlltitjen e Shqipërisë, qoftë si Republikë Jugoslave, qoftë përmes aderimit në Konfederatën Ballkanike, Josif Stalini apo drejtuesi absolut i komunizmit botëror vazhdonte të mos ndërhynte. Për më tepër, prova dokumentare të mëvonshme do të vërtetoni se Stalini jo vetëm i kishte aprovuar planet e Titos. Në kujtimet e veta, të përmbledhura në këtë libër, Malazezi Milovan Gjilas, një prej bashkëpunëtorëve më të afërt të Titos, përshkruan një bisedë flagrante me Stalinin. Unë ende nuk isha mbaruar kur, duke më surprizuar, Stalini tha: "Ne nuk kemi asnjë interes special në Shqipëri. Ne jemi dakord që Jugosllavia ta gëlltisë Shqipërinë." Duke thënë këtë, ai bashkoi gishtat e dorës së majt dhe, duke i çuar te goja, bëri një lëvizje sikur donte ti gëlltiste ata. Kjo ishte pjesë e një procesi. Sigurisht procesi i bashkimit politik ka të gjithë komponentët e vet, dhe një nga komponentët shumë të rëndësishëm janë dhato ekonomik. Dhe bashkimi ekonomik me Jugosllavinë kishte disa synime. E para të vinte shtratin, përgatiste shtratin për bashkimin politik. Dhe hapi më i, do thojë, më vendimtar, do të them, do të ishte bashkimi doganor dhe parifikimi monedhës. Dhe Jugoslavët ja arritën kësaj. Ishin hapa shumë më dorë. Këtyre sigurisht u kishin paraprirë hapa tjera, si krijimi i shoqërive të përbashkëta, kapitalet përbashkëta etj etj. Por kishin edhe një qëllim të thjesht ekonomik. Jugoslavët duke parë papjekurinë e udhëheqjes politike shqiptare, mungesën e eksperiencës administrative të saj, përfituan nga rasti dhe ta grabisin Shqipërinë. Dhe pikërisht me unifikimin e çmimeve dhe të monedhës, kapitalet e forta jugoslave sigurisht kishin dorë vetë prisnin dinar, depërtuan tregun shqiptar dhe boshatisën tregun shqiptar. Është një grabitje e madhe e gjithë atyre rezervave të mallrave që kishin hyrë në Shqipëri gjatë luftës. Shqipëria ishte qenë një vend tranzit gjatë luftës, gjatë pushtimit italian. Shumë tregtar shqiptar kishin marrë mallra nga Perëndimi, nga Italia për të çuar drejt lindjes dhe anasjelltas dhe kishin rezerva të shumta mallrash. Ishte një periudhë kur shqiptarët ishin katandisur në marioneta, që binin dakord me gjithçka që Tito propozonte. Por ekonomia shqiptare dha shpirt po thuaj me njëherë pas bashkimit me atë Jugoslave. Për më keq, në radhë dhe kastës drejtuese të komunistëve shqiptar, u acarua edhe lufta klanore për pushtet. Kulmi, apo pika e shpërthimit, mund të konsiderohet vetvrasja e Nako Spirut. Nako Spiro filloi të shfaqte hapur këtë lloj reflektimi, atëherë duket që udhëheqja Jugoslave kuptoi dhe ushtroi të ndikim në krahët e tjerë politik që presionin nëpërmjet Koçit Xhoxhës, Enver Hoxhës, si ky kishte filluar të kristalizonte një vijë anti-jugoslave në udhëheqjen e saj. Duket që përballë këtyre presioneve të gjithanshme dhe i mbetur në kushtet pa përkrahje në asnjë, Nako Spiro, si një djalë që ishte ndoshta edhe i ri në kushtet e gjeti një rrugë zgjidhje
e cila mbede i hapi si pari natyre vetvrasjeve. Nisja e luftës civile në Greqi, përplasjet dhe situata e paqëndrueshme në kufirin me Shqipërinë e rënduan edhe më tepër pozitën e krerëve komunistë të Tiranës. Në këtë situatë, Tito propozon futje në territorin shqiptar të divizioneve ushtarake jugoslave. Shqiptarët sërish thon po dhe pa u menduar dy herë. Madje sipas këtij proces verbali të mbledhjes së byros politike të datës 3 mars 1948, ata kanë zhvendosur edhe trupat shqiptare. Ja se çfarë thot Enver Hoxha. Për mbrojtjen e kufive tan, do të vinte një divizion jugoslav në Korçë. Për këtë na lajmëroi Rankoviçi dhe më vonë Titua, si për divizionin ashtu edhe për shpalljen e zonës së Korçës, zonë në gjendje lufte. Marshallit ju përgjigjëm po dhe morëm masa duke spostuar divizionin ton poshtë Leskovikut. Sigurisht që divizionet ishin pjesë e planit të Titos për të realizuar përfundimisht gëlltitjen e Shqipërisë. Ky plan i Titos për të marrë në mbrojtje ushtarakisht Shqipërinë, duke futur ushtri në brendësitë të saj, shqiptarve u ishte serviru në mënyrë krejt djallëzore. Ndihma ushtarake ofrohej duke e justifikuar si zgjidhje e vetme, pasi ushtria shqiptare nuk ishte në gjendje të përballonte ushtritë e shteteve fqinje, aq më pak ato amerikane dhe britanike që i mbështesnin. Djallëzia zbulohet në të njëjtin dokument të mbledhjes së byros politike të marsit të vitit 1948, kur Enver Hoxha u komunikon të pranishmëve idetë jugoslavëve, sipas të cilave piksunimi imperialistëve ishte që të zinin Vlorën për kanalin Otrantos, duke mbyllur Adriatikun. Dhe mëtej, Enver Hoxha tregon se si jugoslavët i kanë thënë se kjo për Shqipërinë është një punë e rëndë, pasi ajo nuk është në gjendje ta mbrojë vetë tokën e saj. Por kur udhëheqja komuniste e Tiranës gjendej në pikë të hallit dhe kur pas vetvrasjes së Nako Spirut askush nuk e kishte të sigurt kokën, e mira bie nga qielli. Në fund të qershorit të vitit 1948, Josip Stalini prish marrëdhëniet me Josip Titon. Gjithsesi gjatë kësaj periudhe, shqiptarët ja kishin dalë të kryenin një veprim të vetëm pozitiv. Të friksuar, apo thjesht nën efektin e intuitës, apo refleksit që vinte prej panikut, ata kishin nisur të lajmëronin Stalinin për të gjitha propozimet dhe hapat e jugoslavëve. Mbase, edhe për shkak të këtij raporti, shumë kush është përpjekur të vërtetoj se prishja e Stalinit me Titon kishte lidhje edhe me Shqipërinë dhe shqiptarët, sidomos me tentativat e Titos për të futur në brendësi të territorit shqiptar divizionet ushtarake. Por studiuesit nuk e mendojnë një lloj. Planet e Titos për të krijuar një shtet të madhe, federat apo konfederat ballkanike, rëndesh me piksionimet strategjike të Stalinit, i cili kishte piketuar një perandori të madhe, sidomos me marrëveshjet që ishin bërë pas luftës për ndarjen, për vendosjen e asaj kufirit midis dy botëve. Ky kufi pothuajse kishte marrë formën e plot tani në vitin 1948. Kryesoria është që Stalini kuptoi që Tito nuk ishte i angazhuar në besnikërisht në vijën dhe aleancën, në vijën e Stalinit dhe në aleancën me ta. Dhe kishte informacione që Tito po kërkonte rrugë të tjera, manovronte midis Perëndimit dhe Bashkimit Sovjetik, po kërkonte të tjera shtigje, të cilat sovjetikët i interceptuan. Sa ishte një diktator në vizion komuniste. S'mund pranonte Stalini, fitimtar i madh i luftës së dytë botërore, që ti dilte një Tito dhe ti vente atij kushte në vizion komuniste, do të jetë mësim gjithë tjerëve. Kjo ka qenë arsye, nuk ka qenë vetëm shkaku i divizioneve, nuk ka qenë çështja shqiptare që ka shkaktu prishjet Stalin Tito, por Shqipëria ka përfituar jashtëzakonisht shumë nga prishja Stalin Tito. Po të mështë qenë Stalin Tito, nuk dim ku se si dhe përfundonte. Për para flamuri partisë tonë, në rrugën e ndritur socializmi dhe të paqes, una u lehek ati joni shtrojtë, mësu si lavdishmi joni,
Josip Visarionovich Stalin! Pas prishtjes së Stalinit me Titon, Enver Hoxha shpejton të marrë përmasat e anti-Jugoslavit më të madh. Në kohë rekord, ai godet krahun e tij të djathtë, Koçit Xhoxhen, duke akuzuar si vegël dhe spion të Jugoslavëve, pa kursyer edhe të gjithë bashkëpunëtorët e tij. Njëkohësisht, ai hidhet në prehrin e madh dhe të ngrohtë të Stalinit. Koha tregoi se nëse Enver Hoxha i kishte pasur punët në njërë pisk në jetën e ti, kjo kishte ndodhur vetëm gjatë kohës së vllazërisë me Jugoslavët. Kjo shpjegon edhe fobinë e ti të shfrenuar anti-Jugoslave që shoqëroi deri në fund të jetës. Por ajo se çfarë Enver Hoxha hoqi për Jugoslavëve në periudhën 1946-1948 është krejtë pa përfillshme për ballë dëmit apo shembje së madhe të shkaktuar drejte në themelet e historisë sonë kombëtare. Ishin emisarët e Titos ata që ngritën, po thuaj nga hiqi dhe fuqizuan lëvizjen komuniste shqiptare, duke vrarë që në embrion çdo lloj bashkëpunimi me forcat e tjera politike apo nacionaliste. Ishin të dërguarit e Titos ata që katapultuan në krye të komunistëve shqiptar element të kontrolluar dhe të nënshtruar ndaj tyre. Ishin emisarët e Titos ata që kujdesen që komunistët shqiptar të dilin nga lufta si force vetme politike dhe njohur nga fuqitë mëdha aleate që fituan luftën. Ishin të dërguarit e Titos ata që ndërtuan një barrierë të pakapërcyeshme mes Shqipërisë dhe Kosovës, duke i bërë një dëm të pallogaritshëm çështjes kombëtare shqiptare. Këto ishin rezultatet e miqësisë së fundit shqiptare-jugoslave. Më keq nuk kishte se si të ndodhte.